tjetër, pos atë që është të mirë të njerëzve. Në atë natë, caktuan saktimet e krijesave për të vitin, shkruan të gjallët, shkruan të vdekurit, caktohet kuzërimi të vdes, të lumtri, të dëshkurit, caktohet të rrisku punëzimi dhe në gjeli. Për të latë përën, fiha, lufre, kokurve, në mërën hakim, në atë natë, zidhe, qëtë qështje, Allahumma salli ala